Fermerët grek kanë intensifikuar protestat në të gjithë vendin duke zgjeruar blokadat në pikat kryesore kufitare, ndërsa tensionet me qeverinë janë thelluar. Traktorët bllokuan stacione doganore që lidhin Greqinë me Maqedoninë e Veriut dhe Bullgarinë, ndërsa organizatorët kanë paralajmëruar për shkallëzim të mëtejshëm. Në ditën e 5 këtë të premte, protestuesit kanë thënë se do të vijojnë bllokimin e infrastrukturën kritike, përfshirë më shumë pika doganore dhe aeroporte, nëse qeveria nuk do të japë një përgjigje konkrete ndaj kërkesave të tyre. Situata u tensionua edhe më shumë kur përfaqësues të qeverisë refuzuan kërkesën e fermerëve të Kretës për të përfshirë në bisedime të gjithë deputetët e ishullit. Protestat e fermerëve kanë nisur që prej fillimit të javës, të nxitura nga vonesat e pagesave nga subvencionet e financuara nga Bashkimi Evropian pas një skandali që ka përfshirë vendin në muajt e fundit. Ata kërkojnë gjithashtu më shumë mbështetje dhe ulje të kostove për sektorët në krizë të bujqësisë dhe blegtorisë. I sfiduar nga fermerët, kryeministri grek Mitsotakis ka thënë se zyra e tij është e hapur për bisedime, por ka paralajmëruar reagim të fortë ndaj veprimeve të palishme të protestuesve.